Përshëndetje Rezedilli nga Korça. Unë jam Megi, krijuese dhe menaxherja e faqes Handmade Decor në Instagram. Pasioni im është krijimi i zbukurimeve me produkte natyrore si truri, lulet, gurk, guaskat e të tjera, të cilat mund të gjenden shumë lehtë në natyrë. Ky pasion filloi duke krijuar dhuratat personalizuara për shoqërinë time dhe më pas lindi ideja pse jo këtë pasion ta kthej në një biznes të vogël. Meqense jemi në sezonin e verës, po punoj me zbukurime tavoline, qirinj dhe korniza me guaska. Për ju sot do të demonstroj se si mund të krijojmë një qiri me guasa në kushte shtëpie. Për krijimin e këtij qiriri, produktet që na nevojiten janë: një gotë prej qelçi, parafina, baza e qiririt, fitili, spatulat, ngjyruese nuanca të bluse, kristale në nuanca të bluse, gurë dhe guaska për dekore, një aromë që unë sot kam zgjedhur aromën e mentes, një enë në përtretjen e parafinës dhe një enë të mbushur me ujë për banjo mari. Filluar nga puna, marrim një copë parafin, e vendosim në një enë dhe në banjo mari për të shkrirë. Ndërsa të shkrijë parafina, vazhdojmë me dekorin e gotës. Kemi vendosur fitilin, do hedhim gurët në fundin e gotës. Ndërkohë që parafina është tretur, e hedhim në gotë. Derisa të ngri kjo parafin, hedhim një copë parafine tjetër, ngjyruesin dhe pak aromë mente. Dhe vendosim përsëri të shkrijmë. Ndërkohë që kjo parafin është drejt fundimit të ngrirjes, hedhim disa kristale, nuancat e bluse për zbukurim. Parafina që hodhëm pak më parë me ngjyrues blu është tretur dhe hedhim mbi këtë parafin. Një parafin tjetër për të shkrirë me një nuancë blu më të çelur. Ndërkohë që shtresa e dytë është drejt ngrirjes, vendosim disa dekore. Hedhim pjesën tjetër e parafinës. Derisa kjo shtresë e parafinës të ngrihet, vendosim parafinën të thjeshtë për të tretur. Tani hedhim shtresën e fundit të parafinës dhe presim të ngrihet. Kur qiriri është drejt përfundimit të ngrirjes, vendosim disa zbukurime të tjera. Fundimi i qiririt që përgatitëm sot. Nëse keni dëshirë, mund të zbukuroni dhe pjesën e jashtme të gotës si shembulli këtu. Faleminderit për vëmendjen dhe kalofshi një ditë të këndshme.